Procesi i zbatimit të marrëveshjes së Prespës duket të jetë i suksesshëm dhe sinjalet për këtë në Greqi janë gjithashtu pozitive. Nëse procesi rreth zbatimit të marrëveshjes së Prespës si duket do të jetë e suksesshme, ndërsa sinjale pozitive për këtë vijnë edhe nga Greqia. Nëse Maqedonia i plotëson të gjitha kërkesat, do të duket shumë keq për Greqinë. Nëse ajo nuk i përmbush detyrimet e saj, atëherë i gjithë presioni do të jetë mbi Greqinë, tha në një intervistë Florian Biber nga Universiteti Graz të Austrisë. Është gjithmonë e vështirë të parashikohen të papriturat, por të gjitha sinjalet janë shumë pozitive. Së pari qeveria aktuale greke është e përkushtuar ndaj marrëveshjes dhe dëshiron që të kalojë. Duket se ka mbështetjen nga disa parti opozitare në kuvend. Gjithashtu, sinqerisht besoj se demokracia e re, e cila zyrtarisht është kundër marrëveshjes, nuk do të ishin të pakënaqur nëse marrëveshja do të kalonte përpara se të vinte në pushtet të vitin e ardhshëm. Sepse nëse Maqedonia i përmbush të gjitha kërkesat, do të duket shumë e keqe për Greqinë nëse nuk i përmbush detyrimet e saja. Atëherë i gjithë presioni do të jetë mbi Greqinë. Prandaj ekziston një bazë e mirë për të besuar se të gjitha partitë e rëndësishme do të luajnë rolin e tyre dhe ose do të pranojnë marrëveshjen ose të paktën nuk do të bojkotojnë në atë masë që ajo të dështojë. Me grekët kurrë nuk i dihet, por sinjalet janë pozitive dhe unë jam optimist se marrëveshja do të marrë mbështetje në kuvend në të dyja vendet në muajt e ardhshëm, tha Biber. Si pas ti është e pritur nga Rusia e cila është kundër antarësimit të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian që nëzirë probleme, ndërsa akuzojnë për ndërhyrjen e SBA-ve dhe Bashkimit Evropian në proceset në Maqedoninë.